Ila tri, por i gjeti vetëm dy. Dikush i ja vodhi një lop fermerit Shemseden Arifi nga shilova e Gjilanit. Ka ndodhe në par natë me tetin. Me tetin ka ndodhe, nuk e di sa këtë ora pesave ka ndodhe, ama unë në 4 mëngjesit e kom diktu që sa shlova. Lopën e gjeti pak orë më vonë në Përlepnic, por jo të gjallë. Lopën e këna gjetë ka në ora 1 mdukët ditës. Qështu të shku këtë ka shku e lopa. Shkoj lopa, shkova drejta të të të. Gjendjen të preme, masakrume. Me gjitha të, hajnat nuk arritën të amernin mishin me vete. Zëdhën si policis për rajonin e Gjilanit Ismet Hashani, tha se forcat e rëndit dollën në teren dhe arrestuan një person, derisa edhe dy të tjerë janë shpallur në kërkim. E mishi është kthyer familjes Arifi, por sipas krye familjarit kjo nuk është hera e parë që vizitohen nga hajnat. Një gjë e tillë ndodhi edhe rreth një vit më parë, ku njëri djali i kësaj familje kishte psuar lëndime trupore duke tentuar që t'i ndalonte hajdutët.